Mirë se rikëthyet prapë program, mirë se erët edhe një herë. Në ABC në mëngjesit jemi live ora eksakte 10 minuta dhe vazhdoni që ndroni me ne se kemi gjëra interesante për t'ju thënë ditën e sotme. Të premten kam zgjedhur të kem talente, të kem artist, të kem bukuri normalisht dhe pa diskutim që të promovoj art, të promovoj produksione të cilat janë vërtet shumë të mira dhe shumë cilësore. Siç është dhe kënga Bosht e Klodiana Vatës, që unë e kam sot të stuar, lapsus i parë, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Ti e në botën tonë dhe na mirë kupton shumë mirë. U lodha duke gatuar, më bëri zbor, pra ndaj bëjmë dhe lapsuse. Klodiana, faleminderit që je sot në program. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesë. Mua më pëlqeu shumë kënga, komplimentet e mia. Shumë faleminderit. Realisht, e gjitha jo vetëm kënga si produksion muzikor, por edhe videoklipi, edhe gjithçka çfarë kishte do ta ndjekim vetëm pas pak, por dua ta nis këtu. Ti e showgirl paket, të quaj. Faleminderit. Pse të quaj kështu? Të quaj sepse ti e këngëtare, po ti e edhe aktore, po ti e edhe prezantuese, pra ke marrë pjesë teatr, ke marrë pjesë në kinematografi, gjithë këto elemente, realisht atë bëjnë më të veçantë se sa këngëtarët e tjera? Të them të drejtën, çdo njeri është i veçantë në mënyrën e vet, sidomos në këtë rrugë. E vetmja gjë për cilën jam munduar në gjithë këto vite, sepse unë kam nisur këtë karrierë që në moshën 6 vjeçare. 6 vjeç, e vërtet. Ka qenë që unë t'jem e veçantë dhe të kem vulën time në çdo gjë që unë bëj. Kështu që deri tani kështu ka ndodhur dhe besoj se çdo gjë që Klodiana bën është thjesht Klodiana dhe do ta bëj në mënyrën e vet dhe patjetër që do të jetë ndryshe nga çdo lloj gjëje. Kështu që, përderisa unë kam qenë e përzgjedhur që t'jem në shumë vënde të ndryshme ku kanë qenë edhe të rëndësishme, në fakt. Ja, do i përmendim dal nga dal. Do i përmendim, po deri tani edhe për njerëzit që e kanë parë, ka një arsye pse kam qenë në vendet para dhe pse jam këtu sot. Kështu që edhe njerëzit kanë parë diçka të veçantë tek unë, prandaj edhe më kanë suportuar. Patjetër është një punë që është e pandalur, sepse është një punë që nuk bëhet edhe vetëm, se duhet kesh një suport. Suporti im më i madh ka qenë familja ime, kështu që ata nuk kanë pushuar kur së mbështeturi mua dhe unë nuk jam dalur kur. Okej. Nga gjitha këto element që unë përmenda deri tani, cila mund ta quajmë, cila është dashuria jote më e madhe? Aktrimi, kënga, prezantimi, ma ndaj pak. Tani, dashuria më e madhe që është primare për mua është kënga. Kënga. Sepse është një gjë me cilën unë besoj kam lindur dhe... është talent që e ke pasur. Në fakt, është një gjë që t'jep një tjetër ndjesi, as bëhet fjalë. Pastaj, normalisht që do vi aktrimi, se unë jam rritur në teatr, ku kam patur fatin që të kem edhe aktorët më të mirë, si të estradës, ashtu të dramës, kështu që jam rritur në teatrin Migjeni dhe nuk është pak që dalësh në atë skenë, për mua ajo skenë është skena më e bekuar dhe sa herë që dalë aty, më dridhen këmbët, sepse është një ndër skenat më të bekuara për mua. Kudo që unë të dalë, nuk do ndihem askund si në teatrin Migjeni. Megjithatë, dashuria është edhe radio, që u punoj unë, kështu që ti je aktualisht në Top Albania Radio, bën programin, cilin për programeve? Kam bërë një këngë për ty, tani po bëj programin Live from Tirana. Mirë, do flasim pak më vonë. Qa keni ju shkodranë që jeni kaq shumë të lidhur me artin? Domethënë, kaq shumë artist nga Shkodra, dhe unë e dua shumë Shkodrën, edhe nëse nuk janë artist, pra nuk merren me art, e vlerësojnë shumë artin, din ta bëjnë diferencën midis artit dhe gjërave të cilat janë të pa vlera, po çka keni ju, e keni në ADN, a ku diu në kultura, si është kjo? Nuk e di mbas e vendi. Po është thjesht në fakt për këtë që the shumë e drejtë, sepse në Shkodër ka edhe diçka të veçantë, që të gjithë fëmijët në atë vend rriten me një frym shumë të mirë, edhe është një frym shumë familjare, dhe besoj se unë i kam thënë edhe prindërve të mi, kam patur fatin që unë të rritem në Shkodër dhe të marrë gjithë formimin tim aty, sepse ti rritesh me dashurinë për artin, për njerëzit dhe për çdo gjë të bukur. Është vend i bukur shumë. Vend i bukur shumë, vend i mirë shumë. Siç e them më përpara, ti e ke nisur kur ke qenë 6 vjeçe karrierën tënde muzikore. Realisht unë kisha një plan të të pyesja, po ti ma the se kush ka qenë mbështetja jote më e madhe, ka qenë familja, po pengesë ke patur? Pengesa... Dikush ose diçka që mund të të ketë penguar për të vazhduar, apo të ketë vënë ndonjëherë në dyshim? Të vënë në dyshim ndodh gjithmonë. Domethënë,
nëse ti je një artist që nuk të ka penguar kush, s'ma merr mendja se ka. Jo vetëm artist, po në përgjithësi jeta kështu është. Mua më ka ndodhur që gjithmonë të kem pengesa, ama diçka që unë e kam mësuar duke parë edhe prindrit e mi, se ata kanë qarë përpara një jetë edhe në fakt kanë qenë një frymëzim për mua dhe vllajin tim, ka qenë që të mos ndalesh edhe të punosh fort. Dhe vetëm me punë mund t'i vërtetosh të tjerëve se sa i aftë je, dhe të them të drejtën, sfidën duhet ta kesh më shumë me veten tënde se sa me të tjerët. Nëse ti e nis sfidën që të sfidosh veten tënde dhe të arrish ato çfarë do ti, dhe jo të merresh me njerëzit dhe me ato çfarë thon të tjerët, apo ta bësh se ka thënë dikush që ti nuk je i aftë dhe ta bësh thjesht se do t'i vërtetosh dikujt, besoj se nuk funksionon. Funksionon vetëm nëse ti e do atë gjën edhe punon që të arrish qëllimin që i ke vënë vetes. Okej. Nëse shet backgroundin tënd, me thënë të drejtën, backgroundi yt artistik është goxha i madh. Domethënë që 6 vjeçe, marr pjesë në kompeticione, unë dua të ndaloj, domethënë ke marr pjesë në festivale për fëmijë, në festivalin për të rritur, në Eurovision Junior, në Gjeniu i vogël etj, por ajo që më bëri përshtypje ishte pjesëmarrja jote në një kompeticion në Francë, mos gabofsha, ku ti edhe ke fituar. Kam fituar. Më trego pak për këtë eksperiencë. Sa vjeçe ke qenë një herë? Unë kam qenë 15 vjeçe. Okej. Dhe të them të drejtën, të dalim edhe tek pyetja që them më përpara, më ndodhi që pas një kompeticioni shumë të madh, kisha dalë shumë mirë, por si gjithmonë ndodhi që kur ti shikon, u ktheva performancave të mia dhe po shikoja, po bëja krahasimin, edhe thash, ky nuk është vendi që unë meritoj, sepse meritoj më shumë. Dhe filloj pastaj se njeriu gjithmonë gjendet në atë momentin ku thua, ore vërtet a di ta bëj unë këtë gjë? Dilemë. A jam unë vërtet për këtë gjë? Kështu që isha në këtë dilemë dhe pastaj mora kushërirën time që jeton në Lyon, në Francë, edhe i thash të lutem më gjej një audicion. Tha, po përse tha ti, tha ke dalë tani, tha shumë mirë. I thash, unë thjesht dua të provoj veten diku ku nuk më njeh askush. Edhe ajo e gjeti audicionin edhe ma dërgon. Kur pash audicionin, pash në juri do ishte trajneri Lara Fabian. Lara Fabian ishte... Unë jam rritur me Lara Fabian dhe është një ndër këngëtarët e mia të preferuara. Kështu që i thashe, di çfarë audicionim ke gjetur? Tha jo, thosa, ajo nuk e dinte, dhe në fakt hyra, pash bërë aplikimin, shkova në Lyon. Në Lyon, kur shkova atje, nuk e kishin regjistruar aplikimin, mu desh të hyja, t'ju dërgoja një video live duke kënduar, dhe pastaj ata, kur më dëgjuan, më futën në konkurs. Shkova, konkurova në Lyon, kishte një pjesëmarrje shumë të madhe, ishin nga e gjithë bota, dhe fitova çmimin e parë. Fitova çmimin e parë dhe shkova si përfaqësuese e Lyonit në Paris. Tani do t'ishte një konkurs tjetër në Paris, ku unë do të përgatitesha për 3 sfida shumë të mëdha në aktrim, në kërcim dhe në këndim. Pas ka qenë formë akademie të është musical, komedi muzikal, dhe në fakt e bëm tek shkolla ICOM, që ishte shkolla që e kishte Lara Fabian bashku me trajnerin e saj, Pierre-Yves Duchesne. Dhe në fakt, ata të dy kishin krijuar këtë shkollën që ishte musical, unë përgatita diçka në kërcim, gjithashtu përgatita Romeo dhe Julieta totalisht frëngjisht e mësova, edhe këngët që i kisha të përgatitura, dhe shkova në konkurs, mora pjesë, fitova çmimin e parë edhe aty, dhe më dha një bursë që unë të studioja në Paris. Sa ke ndetur në Paris? Kam ndetur në Paris për gati një 2 javë mund të kem qëndruar, sepse ato më thanë që unë duhet vija të filloja shkollën. Pastaj kur u ktheva, më ndodhi që unë kisha një problem në familjen time, sepse mami u smur, kaloi kancer gjiri dhe më desh që qëndroja në Shqipëri, kështu që nuk është se çdo gjë që vjen mund vi për keq, por ishte një mundësi shumë e madhe, megjithatë unë e kam atë mundësi. Nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që vlerat e tua i kanë njohur. Kjo ka rëndësi, dhe rëndësishme është që mami është mirë tani, apo jo? Po, shumë mirë, faleminderit. Shiko, do të ndalemi tek kënga tani, tek themi pak tek fokusi i bisedës tonë. Do ta ndjekim këngën këto momente, për këngën Bosch që ne diskutuam, për çfarë kemi ftuar edhe Klodianën këtu, po kur ke një këngëtare, një performuese, një artiste kaq dimensionale, ndalesh edhe në sa gjëra të tjera. Por kthehemi te kënga, ndjekim pak klipin Bosch, mbase jo të plot se dua të fitoj kohë të flas prap me Klodianën, por e ndjekim dhe e shijojmë pak bashkë.
O, sa i bukur, Reçi i bukur. O, çfarë vëndi i bukur është Reçi? Në Reç, në Velipoj dhe... Në Velipoj dhe në një pjesë të Surrelit. Në Surrel qdeshët. Se mirë. është bërë ajo pjesa që duket kështu si mal, ishte ideja e Endi Hoxhës që ka bërë klipin. Një sekond njerë tani, se me që më dole këtu. Se kjo nuk është hera e parë që ti më vjen në studio. Të javë ke qenë edhe herë tjetër. Po kam qenë edhe një herë tjetër. Ke qenë të martën, sepse Klodiana ka qenë pjesë e filmit 21.001 ditë, që unë promovova sa ditë për para, kështu i bje, ke një dashuri të madhe dhe për aktrimin ty. Pa tjetër, është një dashurim vete. Unë duva pa fund aktrimin edhe është pjesë e imja jam rritur me këngën edhe me aktrimin, pra në kështu që nuk e ndaj do. Oke. Më thuaj dy fjalë për autorët e këngës Bosh. Kush ka shkruar tekstin, muzikën? Muzikën e ka bërë Vini, Ervin Gonxhi, të cilin unë i kam thënë gjithmonë dhe do t'a them, sepse është një njeri shumë i rrallë dhe unë jam shumë mirënjohëse. është një njeri që ka shumë vlera dhe në fakt më ka pritur në studio dhe është ndonjëherë edhe energjia, se si njerëzit punojnë. Mua më ka ndodhur që të shkoj edhe në studio të tjera. Se ke ndjerë të energjinë pozitive? Më ka ndodhur të shkoj edhe në studio që më kanë thënë, se unë i kam një marrëdhënie shumë veçantë me mamin, edhe mami më ka shoqëruar se kuptohet, nga mosha e vogël e deri në 18 vjeç, ti e ke me ligj që do ta shoqërosh fëmijën tënd. Pastaj, varet se çfarë vendos fëmija. Unë e kam vendosur që unë tani, unë e dua se s'bën që ta kem mamin diku pranë. Nuk ndodh për shembull që ti jetë gjithmonë se edhe për shkak të punës së saj ndodh që ndonjëherë s'është, po tani e kemi krijuar këtë marrëdhënie dhe më ka ndodhur që kam shkuar edhe në studio ku më kanë thënë që ti do vish me mamin. Seriozisht e ke? Po, kështu që kam ikur nga ajo studio. Po se ndoshta ju bëhet problem prindi, nuk e di për çfarë e kanë. Po, megjithatë, unë isha shumë e vogël, kështu që më ka ndodhur që të shkoj në studio të ndryshme. Dhe kur kam hyrë tek studio e Ervinit, jam ndjerë si në shtëpinë time. Ervini është njeri që kush e njeh e di se sa shpirt mirë ka, dhe mbi të gjitha ka edhe bashortin e tij Anjezën, cilën unë e përshëndes dhe e dua shumë fort, Eranin, që është një shpirt i vogël. Dhe janë një familje aq e mirë sa unë... Sa ti ndihesh e sigurt? Ndihem shumë e sigurt. Dhe unë shkruaj tekste. Po nuk kam marrë guximin që t'ja paraqes askujt, sepse i kam ruajtur dhe s'kam qenë kur e guximshme që të them, shikoj këtë tekstin e kam bërë unë edhe nuk jam ndjerë mirë. Kur kam shkuar aty Ervini më tha, di të shkruash? Po, i thash, dhe tha, okej, po t'lë studion, bëj çfarë të duash. Dëgjova këtë demon, sepse demoja më pëlqej, dhe pastaj e kam shkruar tekstin për 15 minuta. E ke shkruar vetë tekstin, a? Po, për 15 minuta e kam shkruar, kështu që i tha... Ja dhe një talent tjetër, ti prap. Kur them unë që është showgirl, kështu paketa as nuk diskutohet. Shiko, a është e vështirë të bësh këngëtare në Shqipëri? Duhet ta zgjeroj pak këtë pyetje. Se mora spuntu nga ajo çfarë theti për punën e studiove, që thonë po pse me mamin do vish ti këtu. Realisht producentët, këngëtarët, ta që janë big, i mbështesin këngëtarët e ri, apo ju japin bryla më shumë? Tani, unë një gjë nuk kuptoj që ndodh me brezin që është përpara nesh, domethënë që është një brez më i madh. Po? Nuk e di nga e kanë këtë gjë, domethënë se nuk ndodh me të gjithë, se nuk dua t'i fus gjithë në një thesë dhe të them që janë gjithë njësoj. Ndodh që rëndom, mund të them, në Shqipëri, dhe kudo, ndoshta mund ndodhi edhe diku tjetër, po unë po flas për këtu ku jetojmë, që brezi më duket sikur ju bën problem brezi i ri. Nuk e di përse nuk i mbështesin. Nuk kam mbështet asnjë këngëtar i madh? Këngëtar të mëdhenj më kanë mbështetur, po janë... Kush? Më thuaj emër. Unë po të them që, se nuk duaj, se po të filloj të përmendeve, pastaj do bëhemi kështu. Unë po të them që më kanë mbështetur, se s'mund të them që nuk më kanë mbështetur, po ndodh që pjesa më e madhe janë shumë skeptik, dhe nuk e di pse nuk e kuptojnë se një artist i ri mund të mësoj edhe nga ty, po edhe ti mund të mësosh nga një artist i ri. Dhe nëse ti jep mundësinë një talenti, ajo mund të të kthehet, mund të të shpërblehet shumë fish ty. Por nuk e di pse shumë njerëz nuk e kuptojnë. Këtë më ka ndodhur edhe një rast, të cilin unë kam dashur që ta shpres, unë jam një njeri që flas shumë lirshëm, kudo që jam, do të më ndodhe edhe për shkak të gazetarisë. Po? Por nuk e di, unë dua që edhe kush më dëgjon që është në vendin tim që është një talent i ri, ta dëgjoj, edhe të mos marri frikë fare, sepse nuk ka arsye pse të kesh frikë asnjë njeri në këtë rrugë, se do të ndodhë që do pengohesh, po nuk do të mbyllin rrugët kudo. Patjetër, çfarë ka ndodhur? Më ka ndodhur një rast cilin
shumë njerëz më kanë thënë mos e përmendë, mos e thuaj, po unë do e them, sepse më ka ndodhur që për festivalin që u bë tani, Festivalin cilin? festivalin e fund vitit. Me festivalin e fund vitit, unë nuk është se kam ndonjë marrëdhënie shumë të mirë, do me thënë, jo me organizatorët, por thjesht si festival nuk më pëlqen mënyra e organizimit. Nuk më pëlqen tek përzgjedhja e këngëve. Do doja që tek përzgjedhja e këngëve të bëhej një gjë ndryshe. Do doja për shembull ajo që është aq e fshehtë, që përzgjidhen këngët, ato i kanë emailët e gjithë këngëtarëve dhe i kanë edhe të gjitha kontaktet. Nëse ty nuk të pëlqen kënga dhe nuk e pranon, ti mund t'i thuash një këngëtari, kënga jote nuk u pranua për këtë arsye. A pse ty të refuzuan? Më është refuzuar 2 herë kënga. Ndërsa këtë vit, unë kam vendosur që nuk dua të marr pjesë deri në momentin që unë të kem një material të mirë, në fakt. Më ndodhi që më sugjerua nga një kompozitor që të marrë pjesë dhe erdhi, më tha shumë gjëra, kënga është gati, e ka menduar 3 muaj për ty, pastaj erdhi më takoj, kënga ka menduar që s'është për ty, më tha 3 gjëra të ndryshme dhe si përfundim nuk mora pjesë në festival. Kënga kujt ju dha? Kënga ju dha një vajzë që nuk dua ta përmend, sa ajo vajza është këngëtare e mirë. Dhe unë nuk dua që ta bëj këtë gjë masive apo të flas për njerëz, se nuk dua që se s'kam dalur të demaskoja si njeri, por nuk më pëlqen mënyra se si i bëjnë gjërat. Megjithatë, nuk dua të harroj as të përmend, domethënë se unë kam kolegen time që e dua shumë fort, është Angela Peristeri, e cila ka një këngë fantastike dhe besoj se do na përfaqësojë më së miri në festival, por nuk po flasim për çmimet e tjera. Okej, shiko. Kështu që le t'i lëm ato tjerat, sepse jam edhe lëm të tjerat, por që mund të ndodhin edhe nga këto. E kuptoj. Shiko, se jam edhe në fund të minutazhit, unë të falenderoj jashtëzakonisht shumë që ishe sot në program, edhe që promovove këngën tënde, shpresoj të vish prapë, të uroj jashtëzakonisht shumë suksese, kënga ishte shumë e bukur. Realisht, edhe me kënaqësi shumë të madhe të kërkova që të vije në program. E gjeni në YouTube, në kanalin Zyrtar tëndin është, apo të kujt? Në kanalin Zyrtar time. Tëndin, sigurisht, dhe kënga është vërtet ja vlen që të dëgjohet. Pastaj është edhe kam përshtypjen në televizionet muzikore, transmetohet. Po, patjetër. Se ti edhe suksese shumë edhe në rrugën e gastarisë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë.